Artistja me origjinë shqiptare Dua Lipa ka treguar se krahas suksesit ndërkombëtar në muzikë, është një zë i fuqishëm për çështjet që lidhen me gratë. Kjo është një prej shumë arsyeve që ajo u ndërrua me një çmim për rolin e shjuar udhëheqës, me rastin e 60 vjetorit të organizatës së njohur amerikane Këshillit të Atlantikut. Në një intervistë ekskluzive për Zërin e Amerikës, Dua Lipa shpjegon se pse është i rëndësishëm ky çmim për të dhe planet për të ardhmen. I stand before you as a child of Kosovo. Jam shumë e nderuar të jem këtu sot të pranoj këtë çmim në emër të gjithë të rinjve të Kosovës. Dhe faktit se ne jemi një shtet kaq i vogël për vetëm 13 vite, me një mundësi që ndoshta një ditë të bëhemi pjesë e Evropës. Kjo vërtet është pjesë e rrugtimit, betejës sime dhe arsyes pse jam këtu. Ndaj jam shumë mirënjohëse të jem këtu dhe të flas për diçka që është në zemrën time. 8 herë nominuara dhe 3 herë fituese e çmimeve Grammy, Dua Lipa foli për Kosovën. Edhe në fjalimin që mbajti pasi pranoi çmimin nga Këshilli i Atlantikut, ajo shfrytëzoi këtë moment që të kërkoi lëvizjen e lirë për qytetarët e Kosovës. Today Kosovo still faces many challenges. Sot Kosova vazhdon të përballet me shumë sfida dhe zakonisht janë gjeneratat e reja ato që mbajnë barrën e tyre. Të rinjtë hasin në vështirësi për punësim dhe mundësitë e tyre pengohen nga kufizimet që vështirësojnë udhëtimin për punë ose kënaqësi. Pasi ne përmbushëm kriteret, Komisioni Evropian rekomandoi liberalizimin e vizave për Kosovën para më shumë se 3 vitesh. Ndaj, a mendoni se mund ta përfundojmë këtë gjë tani? E pranishme në këtë aktivitet ishte edhe presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, e cila e quajti Dua Lipën ambasadorën më të mirë të vendit të saj. Kosova is a nation full of restless spirits. Kosova është një fener shpresë dhe fener demokracie. Pas vetëm 13 vitesh nga shpallja e pavarësisë sonë, sot ne kemi qëndrueshmëri institucionale, të cilin shumë vende mund thjesht ta ndërrojnë. Bashkojmë me aleatët tanë në misione paqëruese dhe jemi të nderuar që jemi ndër të paktat vende që ofruan strehim për afganët që ikën nga persekutimi. Jemi të parët që jemi përgjigjur asaj thirrjeje sepse kemi qenë vetë refugjat. Veç artistës Dua Lipa, Këshilli Atlantikut nderoi me çmime për rol të shuar udhëheqës edhe kryetaren e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, shefin ekzekutiv të kompanisë Pfizer, Albert Bourla, si dhe doktorët Ugur Shahin dhe Özlem Türeci nga kompania bioteknologjike BioNTech.